priatele, comunitele, ducem pe un biometri și ne uși. E ca să nu am atât mă atât sunt ca liftul. E în avar părere ce știu, e primul iubiști. E ca în avar în dăbăl de. E de unde ai curățit, iubiște, iubiște la canrău, iubiște la canrău. Cu măsăsi, e de unde ca în avar de cam prăier, iubiște. Nemun și-a ca liftul, e de ori. Era mogila, radivovici, era budrika, ljubiști, jen presa, da se jen presa, da, ljubiști, tljumce, ljubiști, da še i davar. Se, si da mas, kao da ke baba se ona se komorli, baba s mama, kor nuk ik bas šku šajnje, du šajk me čitit me niče, me tpavar. E, ka liftu vada, ka liftu vada. Lio, bas, ljubiște, au mai mai eu cu ricam prea ljubiște, de care e cu ricam prea. Ai șade ca și uica ta una te comandă, te dai. Și a gap știu pe de bude, și a gap știu. Comandant. Cu ca și cum să i vrei să te ljubiște în cheie. Să că de prea ta ta ta. A că ne prea ali mine be be ljubili ti, a că ne prea filia mone, a că ne prea filia mone, a că ne prea filia mone. Dar te pare mie ce bani te geamă, vei pare mie să... Ata așa că mă știet, ata bani pștumă. Dar te mie pare mă, chep te pare în zeran, ar pangihi ca mai ta, ar pangihi mă, a chep să oră. Ai șcavă, eu își băsăm. Ai, Tonine, i se dovinci și mă, i fort, șome fort. O, o, thot, mislim, mă, ne, thot, lijel, nu pritet, thot, për dish një shokë atë ja lijën me duhur, se s'ka pasme. O, thot, mislimone, thot, lijën me i këtë një shkave t'ja më nërë përmushtën. E të anë, të të mëjët janë mëjëtën atë, baba malë, ka të ke baba, baba, 13 vjetë atë janë ka shkua, ka marë baba në vetë. Me këta halat pjau ka kanë shkua, edhe këtë të rizavë vijqë, edhe thamë të vijqë, e, Nici să e tocă în atâ, să e de emas. Băia mea a zis, e tocă în atâ, ca pștubă, ca pștubă șom, ca pștubă șom, ca pștubă în atâ. Baba mole, a vdubule, a mate, a mate, a mate, te ia de ia vreau, de ce te ia vreau. E ca și cum veni chiar, veni chiar, ca de ce baba, cu i cam frumos, chit, chit, tot. Mi oko një kojësi në mundë që të një nalë me pëshuë, me pëshuë me në 3 grava dhe baba me to, baba 13 vjetë, ke e rri babës tem. Kur njësën fa këtë një në gjëna më të rëshitë i ratë të u. Da, tha, unë i vogël, da të gratë qera, burri huj, a e bjela, ta sua vëtje me ka o pesë, E di bun, ta ta gira ta ma hallu, sa nana babës tam, nana babës tam, qysh mund të më thaj, hëpëm kërë nga petë, e hëpëm, ata e në kontë këtër vikë që A i tani, kur ka në orë marë tre muve, e i ka në një shpi për shpi, e ka në rëthë ku ljubishtë, në shpi për shpi, ko ka, edhe babën tema ka në marë, tre më të vjetë që amërë. Bingjën e ka bërë gjallë lalëo, bingjën gjallë lalëo i lekë mi gjabeqë. Mi gjabeqë, po? Mi gjabeqë i lekë shkave i mogilës. Edhe, dikëse edhe im shonë me shkelim, se më konë ishtë në shqohën. Edhe e ka le më shkare, nuk e ka vrahu për sratin në shtatë që të. E ka në marë të një babën temë, babën temë 13 vjetë. Ajo, në në më gjithësjohë. Po, mi gjenë jo, baba ka posë kushenje, baba të blauzën. Nana mi gjësë jo, nana rashiti të jukushit motra. Ajo, të motra vetë kishë bashkua, të rashiti ljukushit i bashku, të avrë të gnej. Zatetë të dyrë të gjivautit, që të aborri bajrao për qo, aja ora, me të të mune, sokon, sokon e kodrovici. E nga vërdi i thotë me thejra, dhe ty saktat, ku jetë është kukua, dhe që di, thëtë morën që ta shkije. Morën, thëtë që ta gjenë, thëtë morën, së di, si ku po më qohën. Baba, të më djenë, dhe ta di shka, në valet i këqyra, jo. Dhe ti,
Filoni i Filonit Mogilës i shko, Filoni i Filonit Mogilës i shko. Edhe unë jam Filonia, Filonit e Tranoviqe, e fejës trajnës jam e Mogilës. Babën ja keni mytën, mi gjellarë të asetën, që këtë gjallë nja ka bëjtë shpjellët, që të më e bajmarë, përne më shenqim, përne më shenqim. Se sa nëtë që kjo dhe shtadisi ti i Mogilës, ti shka i Mogilës, e unë e Mogilës, e pëtaljama që pëtaljama që të asë jo. Edhe ajo shka posë punë me shkijë më shumë, ta një shka ta mësejë, si ajo ka shpija, më kopë, ta ka përqopë, ta mështini, dhe për gjallë dhe thorë në ferra, mështini me kryën në ferra, më ngullën të rynë në ferra, ta më ngullën, atë më qitë i fyra këtë, atë posë në sërë të mështurë. E të dhe e kanë më në bau, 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 Certi kam bedhe, një me ide sa di këtë zënelit ishma, edhe ato tyllë shmëdhit e kështë pas marrë e gjelë shmin. E tani, i numërës në rovishe një gjallë një reza, i thonë, numërës në të kohë, ko gjobashi ka thonë, tu i qukë ka përgozë, zgjedhe, thët një, thët nërë, thët zgjedhe një, se po ta faullë me. Po të faullë me, se ma nuk i shekhtë, a i rizak është, o, baba në mërë që edhe onë këto jam, dhe të thënë, shkëtët me shokë e me gjithë, me nëzërë, të të në gjallin të me nëzërë, e shokë pësë me mërë të me nëzërën, edhe ka shkuë, ka mërë, e ka mërë të nërbosë. E aty të kërë gërkët, e aty halë fatime, në hajdavarën, lëja hajdavarën, Në në zesë së gjimonjë, me tre gjemë i shpasë, me tre gjemë të atyre. Edhe i balonësës, një gjafer balonësa. Hajdar. Ma të shijit aty, ka nëjtë. E aty nëjtë thujtë të tjetë, që përmysh me këtë, në zvjetë, thët njënë, thët se për të faullënë. E bëjrami në Azizit, tri botra në balonësë, mërtukme, që të shvijet, Ja faullit, e mi që Bajram ka pështuva, Bajram e Azizit ka pështuva, dhe kurën mirë të kërë një gjerë, në përndëkarët, kurën mirë të kërë një gjerë, dyherë ka pështuva i patavarës. Edhe s'kallion kërkonë, nuk kallion kërkonë.